Ngjarja skandaloze që ka ndodhur në gimnazin Hyta et Lezhë, unë nuk e di arsye të gjëra që ka ndodhur, po të qellosh një mësuese me karrige është skandaloze. Jam trishtuar shumë sepse është gimnazi ku kam bërë shkollën. E kam bërë në 97-ën, e megjithatë edhe pse ishim në 97-ën nuk do guxonim kurrë të bënim gjë. Nuk ndodhi ky fenomen. E një dorë gjithë shumë madhe për gjithë plejadën e mësuesve dhe pedagogëve. Atyre të mirëve që janë në një mision shumë duaj pistik. Duaj mësuesit tuaj, duaj nis sepse janë njerëzit që u drejtojnë në jetë. Edhe në mos i dashin ato sepse atë formim do kenë shtetit. Mbroni mësuesit që shpërndajnë dije dhe kulturë. Mbrojeni dhe paguajeni.